Përmes një urdhri, Kryeministri Edi Rama ndalon përdorimin në zgjedhje të mjeteve, fondeve dhe materialeve të ndryshme zgjedhore, prone administratës publike, si dhe të burimeve njerëzore të çdo niveli. Urdhri i cili hyn në fuqi menjëherë ju shkon ministrave dhe titullarëve të institucioneve, të cilët duhet të organizojnë menjëherë punën dhe marrjen e masave në zbatim të ligjit për garantimin e mospërdorimit të fondeve dhe burimeve publike për qëllime partiake. Po ashtu, përmes këtij urdhri, nuk do të lejohet përdorimi institucioneve publike për zhvillimin e fushatës apo pjesëmarrja në fushatë e mësuesve apo nxënësve të sistemit shkollor parauniversitar brenda orarit të mësimit. Në zbatim të kodit zgjedhor dhe referuar ligjit për nëpunësin civil, kërkohet marrje masave për ndërprerjen e marrëdhënieve të punës apo pezullim të tyre për ata nëpunës të cilët janë regjistruar si kandidat në zgjedhjen e 18 qershorit. Në zbatim të kodit zgjedhor dhe referuar ligjit për nëpunësin civil, kërkohet marrje e masave për ndërprerjen e marrëdhënies së punës apo pezullim të atyre personave të cilët janë regjistruar si kandidat në zgjedhjet e 18 qershorit. Gjatë fushatës, nuk do të lejohet as përdorimi i automjeteve apo karburantit nga kandidatët që aktualisht mbajnë funksione publike. Policia, nëse konstaton përdorimin e këtyre automjeteve të shtetit, duhet t'i bllokojë. Bën përjashtim nga ky rregull përdorimi i automjeteve të gardës. Ministra dhe titularët kandidat duhet të publikojnë para datës 16 maj aktivitetet e programuara me qëllim mos keq përdorimin e tyre në fushat. Po ashtu vetë kryeministri përmes këtij urdhri që duhet të zbatohet në këtë rast nga sekretari i përgjithshëm i qeverisë, duhet të ndalohet të marrë pjesë në mbledhjet që kanë si rendite, koncensione apo miratim të kontratave të ndryshme.